Përshëndetje, shpresoj që po kaloni mirë me agjërem. Pasi që gjithmonë kur vjen koha e Ramazanit, e mendojmë se çka kena me përgatitë për iftar, edhe gjithmonë e kemi të vështirë, a do të përgatis këtë recetë ose tjetrën. Sot unë, për meninë e sotme të iftarit, kam përzgjedhur këtë recetë që vërtet bëhet shumë e shijshme. Do ju rekomandoj që të gjithë ta provoni pasi që do ju shijoj shumë. Si që po e shikoni, menyn e sotme të iftarit kemi përzgjedhur disa receta të lehta dhe ekonomike. Në fillim po përgatisim ëmbëlsirën e iftarit dhe për këtë recetë na nevojiten 400 gram biskota, të cilët do të fillojmë edhe do t'i ndajmë në copsa të vogla. Është ëmbëlsirë që përgatitet pa pjekë, por në të njëjtën kohë përgatitet shpejt. Tash vazhdojmë përgatisim edhe pudingon. Në tenxhere hedhim 1 litër qumsht. Tek qumshti shtojmë sheqerin. 7 lugë të gjellës sheqer. Përpos sheqerit shtojmë 3 pako me puding vanilje. 3 pako nga 40 gram. E përzim me lugë që të tretet mirë pudingu e pastaj vazhdojmë edhe pudingun e ziejmë. Vazhdojmë me zim pudingun sikurse çdo puding tjetër, duke e përzi vazhdimisht që mos të ngjitet. Pasi është zier, menjëherë shtojmë 125 gram djalp ose margarin, kështu sa është e nxehtë sepse më lehtë shkrihet. Këtu shtojmë edhe 200 ml krem hopla ose krem pana, përgatim për ëmbëlsira. Vazhdojmë i përzim derisa të fitohet masa, pra të bashkohen të gjithë përbërësit. Dhe kjo është krejimi më i mirë që po e përgatisim për këtë ëmbëlsirë. Kështu pra me njëherë të nxehtë pudingun e hedhim tek biskotat, por para se ta hedhim pudingun, ne marrim edhe 3 banane. Vazhdojmë edhe bananët i shtojmë tek biskotat. Dhe pasi të përfundojmë e shtojmë pudingun. Krejt përbërësit pra i bënëm bashk. Edhe tash vazhdojmë edhe i përzim me lugë. Kështu derisa të përzihet masa. Për 2-3 minuta i përzini mirë e pastaj masën e përgatitur e hedhim në tepsi. Tash po e hedhim në tepsi. Vazhdojmë edhe e hapim në tërë tepsijën, atë sa është tepsia, pra japim formën e tepsijës, do ta mbulojmë me foli, nylon foli, edhe e la që të ftohet për 15 minuta. Pas 15 minutave, ëmbëlsirën e kemi gati, pra është ftohtë pak, mundeni t'i hedhni vetëm kokozmbe dhe ta leni ashtu, por për t'i dhënë një dekor pak më shumë edhe shije pak më shumë, këtu kemi 400 ml krem hopla ose pana, të cilët i kemi rrahur me mikser, edhe tash ja hedhim mbi ëmbëlsirës. Pra kjo do t'i jep edhe një shije pak më ndryshe, por thash mund ta leni edhe vetëm ashtu siç është, me biskota, vetëm se i shtoni pak kokozmbe edhe ëmbëlsirën, do ta leni që të ftohet e pastaj mundeni me e servu. Kështu pra vazhdojmë tash, e shtrim mirë, mbi po i hedhim pak kokoz dhe do i hedhim edhe pak çokoladë të grimcuar. Kështu pastaj ëmbëlsirën e leni që të ftohet tërësisht e mandej mundeni me servu.
ëmbëlsirën e iftarit ne e kemi gati. Mbe kemi vendosur edhe pak biskota. Tash po përgatisim menin kryesore të iftarit dhe në një hin hedhim 1 kilogram mish të bluar. Pasi që recetën po e përgatisim për më shumë persona, këtu do të hedhim 2 vezë të plota. Pastaj shtojmë melmesat ose veget 1 lugë të mesme. Gjys luge të çajit me hudhër pluhur, pastaj gjys luge të çajit ose 1 lugë të çajit biber i zi, 1 lugë e gjys të kafes me kryp dhe 1 lugë e kafes me piper të koq. Vazhdojmë shtojmë thërmijat e bukës, 6 deri në 7 lugë të gjellës. Do e kontrolloni mishen, 80 ml qumsht. Vazhdojmë i përzim të gjitha, kështu në fillim do i përzini pak me lugë e pastaj vazhdojmë edhe përzierjen e bëjmë me dorë, pasi që është shumë e rëndësishme që brumi ose mishi i qofteve të bëhet shumë i mirë, pra duhet të ngjeshet mjaftueshëm që të formohet më mirë dhe të përzihet me të gjitha erëzat. Vazhdojmë përzierjen tash me dorë derisa të bashkohet mirë mishi me të gjithë erëzat që ne i kemi hedhur tek mishi. Pasi brumin e kemi gati, vazhdojmë edhe i formojmë qoftet. Qoftet nuk i bëni shumë të vogla, por do i bëni kështu në këtë mallësi që po e shikoni. Është mirë për shembull gjatë përgatitjes së qofteve, pra kur ju jepni formë, t'i lyeni pra duart nga pak me vaj, për shkak se do ju ndihmoj shumë në formimin e qofteve pra të mëdha. Tash po vazhdojmë edhe po hapim nga një vrim kështu në mes të qofteve, sepse do na duhet kështu kjo zbrastir, pasi që qoftet pastaj do i mbushim. Prandaj edhe ne veprojmë kështu me gishta, pra e hapim dhe formojmë një zbrastir në mes të qofteve. Pasi të përfundojmë me qoftet, tash i vendosi në furrë në temperaturë 200 gradë, për afërsisht 10 deri në 15 minuta, derisa qoftet të piqen mjaftueshëm mirë, pra të skuqen. Dhe tani po vazhdojmë me përgatitjen e salcës dhe në një tjetër po hedhim 200 ml krem hopla për gatim ose krem pana për gatim. Këtu shtojmë edhe një pak fant për përgatitjen e qofteve, pra fant i gatshëm. Shtojmë 1 gotë me ujë, 1 lugë të mesme biber i koq, pak biber të zi, e mandej vazhdojmë edhe krejt i përzim bashkë. Këtë përzierje ose këtë salcë do ja hedhim qofteve, mirë po vetëm pasi që qoftet të jenë pjekur mirë. Vazhdojmë edhe pak veget hedhim, pra mos të harrojmë, edhe tash krejt i kemi gati. Pasi qoftet i janë pjekur kështu siç mund ta shikoni, po hedhim nga 1 lugë të gjellës me pire, të cilët i kemi përgatitur derisa qoftet janë bërë gati. Piret i kemi bërë të gatshme për një iftar të shpejtë. Nëse doni mundeni edhe me i përgatit vetë, unë i kam blerë të gatshme. Mbushim pra të gjitha qoftet me nga 1 lugë të gjellës me pire. Mandej mbi hedhim pak kashkavall. Pra në secilën qofte nga pak kashkavall. Edhe në fund do hedhim edhe salcën që e kemi përgatit. Pasi e kemi hedhur salcën, atëherë do i fusim në furrë në temperaturë 150 gradë dhe derisa të trashet salca. Vazhdojmë përgatisim pilavin. Në tenxhere ku kemi hedhur pak gjalp, 1 lugë të gjellës, shtova edhe orizin që e kam pastruar pak më herët. Mandej shtojmë krypën, 1 lugë e gjys, pra me kryp, lugë të mesme.
kemi shtuar 2 gota e gjysme pilav. Edhe tash vazhdojmë edhe i përzim. Shtojmë gjithashtu edhe pak biber të zi. Vazhdojmë i përzim që të kavërdisen për 2-3 minuta. Pra mund të shtojmë një lugë gjalp edhe pak vaj nëse doni. Mandej do të shtojmë ujen. Pra kështu përgatitet pilave tepër lehtë edhe shpejt. Për çdo gotë orez do të shtojmë 2 gota me ujë. Unë kam hedhur 2 gota e gjysme orez edhe do të më duhen të shtoj 5 gota me ujë. Gotat që i kemi përdor janë të njëjta pra, si për orizin, ashtu edhe për ujin. Ujë të ftohtë. Pra, pilavin po e përgatisim me ujë të ftohtë. Do të presim që të filloj uji të vloj. Mandej do e mbyllim kështu edhe në temperaturë ngadal në 2, shpejtësinë e ditë do presim që të shteroj uji. Kur ka fillu gati me u zi kështu pilav, krejt në fond do i vendosim edhe letër që të thith këto avojt e tepërt. Pra krejt para se të zihet për 10 minuta, pilavi do ta kemi gati. Tash pra e lëm kështu të pushoj. Pasi që i kemi përgatitur krejt recetat, kemi servuar edhe pilavin, atëherë vazhdojmë edhe servojmë qoftet. Është vërtet një meni tepër e mirë për iftar, e thjesht, por që do ju shijoj shumë. Marrim nga salca që ka mbetur edhe e hedhim mbi. Këto ishin recetat që kishim përgatitur për meninë e sotme të iftarit. Shpresoj që ju kanë pëlqyer. Tashmë veç më po i servojmë në tavolinë edhe çdo gjë e kemi gati. Shpresoj që do të takohemi sërish me receta të tjera. Recetën e pitalkave. Shpresoj që të gjithë e keni pa, por në qoftë se doni me e shiku, atëherë linkun do ta shënojmë poshtë në përshkrim të videos. Zoti u apranoft edhe këtë ditë të agjerimit. Zoti e begatoft çdo sofër ku shtrohet iftari. Deri në recetën tjetër, mirëmbëjtje.